Trupi diplomatik shqiptar që shërben në të gjithë botën në datat 26 deri në 28 gusht do të grumbullohet në Tiranë për të marrë pjesë në konferencën e ambasadorëve Tirana Diplo 2024. Konferenca e ambasadorëve do të jetë një takim i shërbimit të jashtëm shqiptar ku do të diskutohet rreth mundësive për të paraqitur prioritetet që do të orientojnë punën e misioneve diplomatike dhe posteve konsulore të Republikës së Shqipërisë në botë. Një nga tematikat kryesore të këtij eventi do të jetë rrugtimi dhe dinamikat e procesit të integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Eventi do të organizohet në ambientet e Pallatit të Kongreseve dhe përveç ambasadorëve dhe krerëve të posteve konsulore, do të jenë të ftuar personalitetet të shtetit shqiptar dhe të huaj. Në këtë event do të marrë pjesë dhe kryeministri Edi Rama, i cili do të ketë një fjalë përshëndetëse në ditën e parë të punimeve të konferencës. Ky takim i trupës diplomatike të Shqipërisë në botë vjen në një kohë kur në procedurën parlamentare është futur për të shqyrtuar projekt ligji i ri për shërbimin e jashtëm.